Atëherë, miq të nderuar, zonja zotërinj, mirëmbrëma. Sonte jemi mbledhur për të festuar festën e flamurit, festën tonë më të dashur. Por përpara se të filloj, do doja për 20 sekonda të nderonim një koleg, një mik të mrekullueshëm tonin, i cili i dha aq shumë muzikës së artit shqiptar, me një duartrokitje si do donte ai në këto momente, përulemi me respekt të madh për kolegun tim, madhin Shpat Kasapi. Faleminderit shumë për duartrokitjet e zjarrta. Jeta vazhdon, kështu që ah. Me vërtet që kem shumë falje, po ka qenë miku i ngushtë i joni, kështu që ju ndoshta ndonjë nga ju s'e kupton. Po kam dy ditë se në këtë qytet kur ndodhi nuk dija se si do presonte, por gjithatë ai siç ishte natyrë e qeshur, vetëm qeshte non stop. Unë do të thoja vetëm kaq që lus Allahun e madh që ai të këndojë atje lart bashkë me engjëjt. Faleminderit shumë.